Përshëndetje. Ju ftoj të shikoni shëmbëlltyrën e gjallë të një agjitatori të algoritmit në sulm. Porto Palermo, një ndër plazhet më perlë në jug, është privatizuar, i ka dalë pronari dhe shihni si do të bëhet. Kompleks vilash dhe këtu, ku normalisht shqiptarët nuk do të kenë akses. Këtu nuk kemi të bëjmë me një interpretim të mbrapshtë, të një masterplani që mund të jetë real. Ka për shembull masterplane reale në librin Albanian Files, të cilin inkuizicioni i dështak zemërakëve të kores së zezë të protestës e ka kthyer në një akt akuze për mua, për arkitektët e huaj. 10 prej tyre janë nderuar me Nobelin e Arkitekturës, Pritzker Prize. Këtu nderohen me një akt akuzë. Janë masterplane të porositura nga subjekte private, në troje private, të cilat arkitektët kanë zgjedhur t'i vendosin në dosjen e tyre në libër, në liri të plotë, dhe ka prej tyre masterplane që nuk janë pranuar nga Këshilli Kombëtar i Territorit, provë që Këshilli nuk është fasadë, po është institucion serioz. Megjithatë, inkuizicioni i përdor këto si provat e aktakuzës për tradhtinë time kombëtare, shitjen e atdheut nga unë, gjithë zezat që dështak zemërakët m'i faturojnë mua sepse duan të ngushëllojnë veten për falimentimin e tyre në mediokritet. Por ky agjitator i algoritmit e ka fabrikuar kryekëput këtë shëmti. Pra ky e ka bërë vetë me Chat GPT. Shikojeni fytyrën tipike të dizinformatorëve të paguar të opinionit publik që e kanë humbur qysh në moshë të re pigmentin e skuqjes apo të zverdhjes dhe që zbatojnë qorrazi urdhrat e kujtdo që i paguan mbi dhe nën dorë. Prandaj sot te vendi. Po e dini cila është ironia më e madhe në këtë rast? Se ka plot të tilla po pse zgjodha këtë sepse pasi kemi kthyer një sërë kërkesash gjatë viteve për ndërtim në atë zonë, ku është bërë dhe një batërdi me tituj pronësie të dhënë kuturu në kohën e copëtimit të madh të pronës në Shqipëri, unë personalisht i kam kërkuar qeverisë të miratojë mbrojtjen e krejt gjirit të Porto Palermos nga ndërtimet. Dhe e kemi shpallur atë gji monument të natyrës, ndërkohë që me ministritë e mbrojtjes dhe të kulturës po mbyllim projektin e Muzeut të Luftës së Ftohtë tek tuneli, si dhe rehabilitimit për qëllime turistike të repartit bashkëngjitur. Jetojmë në një kohë shumë të vështirë për të vërtetën, por ky nuk është justifikim. Kjo është dhimbje. Dhimbje për aq shumë njerëz të mirë dhe të sinqertë që helmohen dhe mbyten në kanalet e dezinformimit. Po kjo është edhe një ndjesi faji, përgjegjësie, borxhi torturues ndaj tyre sepse unë nuk kam ditur të bëj dot sa duhet, nuk kam ditur ta bëj si duhet për t'i mbajtur të informuar, për t'i parapërgatitur, për t'ju dhënë mundësinë që të kenë një farë imuniteti nga gjithë viruset e atyre kanaleve dhe më shkurt, më thjesht për të qenë më pranë tyre.